Fshati Doksat në lungjëri të Gjirokastrës është një prej 100 fshatrave të përzgjedhur për zhvillimin e turizmit edhe këtë vit, sipas banorëve. Shkëndijat e para të turizmit duken, megjithatë, infrastruktura pritse për turizmin është e ulët. Ky fshat prej dekadash është i braktisur, shumica e të rinjve janë emigracion. Fshati do njerëz. Po të ketë njerëz, fshati është më, po s'ka njerëz. Tani që të vinë njerëzit duhet edhe që vërjet të rëndimojnë qikë. Ka pasu 120 shtëpi. Uh-huh. Ta një janë ja 50, ja 10 pleqë e plaka. Ka bujtina këtu? Ka, si ka. Sa ka prafërsisht? Për ja edhe unë kam 3-4 vendë rrugën. Ka, gjerë i shumë. Po të hapet, e gjithë e të shumit bështë. Nga paske, te. Po të hapet që të vinë, të të pësë. Po si vjetë si keni pritë shmërit? Si vjetë themi që do vinë, shtu të i landi si që është të mirët me këto gjerë, a thonë që do vinë, po do vinë, po. Arini fshati? E qërimi, më e ku ka arini, i ke nga pleti një, janë që feshtë të pijë. Ku kanë emigruar mësë shumë të njerëzit? Ku kanë vajtur? Unë në përbotë. Vesh shumë turizm? Ka, do si vjetë kanë ardhë. Qindra shtëpi të ndërtuara sipas stilit cool, gati dy shekuj më parë, në të gjithë krahinën e lungjërisë, rrezikojnë të humbasin originalitetin për shkak të pamundësisë së mbrojtjes, kostove të larta dhe mungesës së mjeshtrave, thot Koço Vasili, ndërsa na tregon për fshatin. Do fshati është fshat shumë i hershëm, kuptohet, si gjithë lungjëria, është histori ku zhvillimet, studimet tregojnë që janë fshatra mbi 2000 vjet. Do fshati është një pjesë e këtyre fshatrave. Të datuar eksaktësisht si fshatra. Do fshati ka plot rekurse turistike. Po problemi është që kush e të krijoi këto? Kush e investoi për këto punë? Ka vizitor, kanë vinë, çfarë preferojnë? Ka plot. Këtu një shtëpi është që është e saktë. Edhe ka turist pa parë. Ne që vinë turist pastaj që vinë permanent, sa vinë shikoj, ikin. Shqiptar, nga brënda vëndit, edhe të huaj, po. Edhe dje, kështë narë vizitor, Shqiptar që ka Greqia. Kësa ka, rekurse ka, bujtina s'ka, vetëm një kemi. Nuk ka kushte që t'i dërgjë të cepunet. Shati është i vjetër. Që ka një shtëpi që ka këto, a shtëpi që nuk i ka në çdo zonë të shtëpi. Në lungjëri më shumë se 70% e popullsisë gjendet në emigracion, ndërsa interesi për të ndërtuar banesat prej emigrantëve po çon drejt ndryshimit të stilit origjinal të ndërtimit, dhjetra monumente kulture të vizitueshme në një hapësirë prej 10 kilometër përreth Doksatit, si kisha, manastire, shkolla apo rënoja antike, janë në gjendje kritike konservimi.